Po e nisim këtë edicion me Dafina Zeqirin, e cila kohëve të fundit është bërë pjesë e pothuajse secilës gazetë e gjithashtu edhe portaleve të ndryshme, si për këngët dhe projektet e saja, ashtu edhe për jetën private. Pas udhëtimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo përsëri eksperimentoi me lookun e saj. Ditët në vijim po pret edhe përfundimin e videoklipit më të ri Tonight. E një gjë është e sigurt, ajo po ndihet e përmbushur me gjëra që po i ndodhin dita ditës. Materiali në vazhdim ju tregon më detajisht për të rejat e saj dhe e ndjekim bashkë. Yeah. Oh. Duffy. Këngëtarja që para një kohe lansoi albumin e saj të parë si dhe videoklipin e këngës Supernova, Dafina Zeqiri kësaj radhe dukej ndryshe. E karakterizuar me një shami në kokë, e veshur si të ishte atlete, me një buzëqeshje të ëmbël, por e vendosur që të tregojë për zhvillimet që është duke i bërë këtë periudhë paraverore. Pregaditje performancës X Factori që është në 3 qershor, normalisht edhe video festi që është në 5 qershor, edhe disa projekte të reja për sezonën verore. Pa diskutim që Dafi është këngëtarja më in e momentit, ku nuk ka ditë që portalet apo mediat të mos flasin për të. Lojën Maca e Mio, ajo po e luan mirë. Në rrjetet sociale, Dafina çdo herë rifreskon adhuruesit me foto interesante, por edhe provokative. Disa nga to janë me Ledrin. Lidhja e tyre filloi të përfolet që kur u paraqitën së bashku në emisionin festiv të Klan Kosovës, por thashethemeve nuk u doli ballë askush që t'i mohonte ose pohonte. A po e thyen heshtjen kësaj radhe Dafina. Po, unë dhe Ledri Vula jemi në bashkëpunim. Ndryshimet e saj arrinin çdo ditë. Të gjithë flisnin për një stil të ri, madje, para se të shkonte në Amerikë, Dafina kishte ndërruar edhe lookun e saj. Unë e kam qef me bo shumë ndryshime, kam qef me eksperimentu, kështu që qaj ndryshim ka dalë pa prit pa kujtu, që më çuni mëngjes edhe i bona qatë ndryshim. Do më thonë qatë ndryshim e kom bo për veti, nuk e kom bo për me kallzu që Dafina ka me dalë konkretisht krejt jashtë, krejt ndryshe këtë verë. Pikërisht ndryshimi erdhi për xhirimet e klipit Tonight, që u realizua në Los Angeles dhe pritet të dalë gjatë pjesës së parë të qershorit. Përveç klipit, Dafina krijoi edhe kontakte në SHBA. Këngën dhe videoklipin Tonight cila ka më realizu si shpejt i besojmë që javën tjetër veç ka më dalë klipi në treg, ku është edhe Ledri Vula featuring në këngën Tonight. Si tash edhe më herët, kanë qenë disa takime në Amerikë edhe kemi xhiruar klip. Ajo, haptazi ka shprehur dëshirën që të ketë bashkëpunim me Rita Orën. Madje, këto dyjat kanë shkëmbyer fjalë të mira në Twitter. S'kom bisedu asnjëherë për këto gjana, po më kom pa në komente ndaj fansa që kanë kërkesa dhe kom thënë edhe me një intervistë tjetër që unë s'kisha pas kurgjo kundër asaj se mu më pëlqen Rita Ora shumë. Cause you're my supernova, nova, nova. Ndryshimet rrënjësore që bëhen në muzikë nga ana e këngëtarëve janë mjaft interesant, sepse ata kanë mundësinë që të kalojnë nga zhanri në zhanër, e stilin ta përshtasin me llojin e muzikës. E këtë po e bën edhe Dafi. Unë gjithmonë luj me zhandra, shumë po menoj zhandra që mu më përshtatin, që mu më pëlqejnë në stilit tem, cilat janë hip-hop, R&B, reggae, të përzime. Tash se tash në ditë sotit gjitha muzikat e përzin ka pak. Ajo është gati që kjo verë ta ketë vulën e saj. Kjo stinë do të jetë vetëm ngacmim për publikun me nga një single. Album jo, deri vitin tjetër, amo ka me pas singla. Bota e muzikës tani më edhe te ne është duke funksionuar me anë të labelave, të cilët janë krijuar nga artistë të ndryshëm si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri. Por, a bën pjesë Dafi në ndonjërën nga to? Jo, unë punoj veç, solo, si Dafina Zeqiri, amo bëj bashkëpunime se kam problem dhe managerin e kam edhe producent Çekiqin. Çekiqin. Cili është prej produksionit Straight Dope, kështu që jo. Përveç suksesit që po përjeton në të gjitha sferat, ajo është e angazhuar shumë në koncerte, derisa thirrjet për festival nuk mungojnë. A do të kenë kënaqësinë festivalet që në podiumet e tyre të zbarkojë edhe Dafina Zeqiri? Jo, për shkak se kam shumë angazhime, kam shumë projekte të reja, si thash edhe më herët, dhe s'kam kohë. Përfundimisht, Dafina Zeqiri ende e buzëqeshur gjen kohën që t'i përshëndes fansat e saj që me padurim ja presin këngët. Premton se nuk do t'i zhgënjejë. Mas pari du me falenderu të gjithë fansat, ata e din cilat janë, po menoj në Twitter, në Instagram, në Facebook, për durimin që i kam, për supportin që.